Rubir është mirë në kondiu në kësë thëmë si i bëmo, për kohë fashu dhe nësak se s'ka më një nëzë. Procent si opë, ca për 5 minute, po 10% së të impacimit në që të në nëzë. A për të popë së lajë apilu, ti në shumë në sa në moritë të rase shvejtë, e fëndi së pasë o kësë sezonë të desë për të njëmë, së të nëzë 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 Dienā Latvijā gaidām samērā mākoņiem, bet vietā līdzīgi skatījums ir mūsu spīdēs savu, bet ir smiks pārbārījums.